Me të orës 12 të në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Këtë javë do të mban 2 seansa parlamentare. Seansa nesërme është caktuar javën e kaluar, ndërsa të njëjtën deputetet me spikave të shumta të rendit të ditës do të debatojnë për dialogun me Serbinë. E pas 3 muaj gjysmë ndërprerje të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, krye negociatorët e të dyja palëve do të takohen nesër në Bruxelles. Bisedimet do të zhvillohen nga zëvëndës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi dhe drejtori të ashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë serbe, Petar Petković. Të dy debatet cilat kanë qenë të parapara në agendën e kryesisë në javën e kaluar janë shtyer dhe sot kryesia ka vendosur vetëm për njërin për seancë të ri. Do të thotë agenda e seancës së nesërme është caktuar vetëm javën e kaluar dhe debati Kosovë-Serbi nuk ka qenë pjesë e saj. Ndërsa sa i përket takimit të nesërm, unë nuk dua të paragjykoj asgjë, besoj që zyra e zëvendës kryeministrit Bislimi është adresa ku mund të dërgoni pyetje konkrete lidhur me takimin e nesër. Ajo që kemi po nga kjo qeveri, tash një vit, prej kur jenë mojë një zgjedhët në raport me dialogën, kanë qenë jashtë zakonisht jo transparent. Juve ju kujtohet, sa kanë qenë në opozit, levizave dhe ndosje, kanë insistu dhe është miratu një rezolut e cila i ka kërku kryeministit e Republikës Kosovës që të raportoj në bazë gjithë takimit. Ndërsa sot, kur janë pushtet, raportimet i kemi pas vetëm kur kemi kërku ne, jo kur kanë ndodhë takimit. Tani më kemi përfasusin special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotin Escobar, kemi përfasusin e Britanisë së Madhe, kemi ndërmjetësusin e Bashkimit Evropian, edhe Gjermania ka emëruar një përfasues të tyre, ndërsa Kosova disi po shkon qyshe, skeje, tema të vogla, pa e adresu çështjen thelbësore. Dhe çështja thelbësore është marrëveshja finale. Dialogu me Serbinë pritet të intensifikohet edhe më shumë gjatë këtij viti. Këtu shpresojnë analistët në Kosovë, të cilët thonë se emërimi i 4 emisarëve për Ballkanin tregon për një presion të shtuar për dialogun. Mesazhet për vazhdim negociatash me Serbinë u përcollën edhe në takime që prezidenti Osmani e kryeministri Kurti patën në konferencën e sigurisë në Mini. Ditë më parë, në ditëlindjen e 14, Kosova mori urime të shumta nga shtetet më të fuqishme në botë, por në shumicën e letrave të liderve botror, atyre të institucioneve kosovare ju kërkuan një gjë, dialog me Serbinë me marrëveshje përfundimtare. Kjo kërkese miqve të Kosovës dhe emrimi disa emisarve po cilëson nga analisti Artan Muagjiri si presion për marrëveshjen finale. Kaluara jon, posaçërisht e dy dekadave të fundit, na dëshmon që çdo herë kur ekziston një plan i rëndësishëm geopolitik për Kosovën, rriten presionet në mënyrë të sistematizuar, edhe kjo që është duke ndodhur edhe tani, pra ka presion edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga BE-ja, edhe nga Britania e Madhe, edhe nga shumë vende tjera. Sipas tij, Kosova duhet të përgatitet për muajt në vijim. Gjëja më urgjente që duhet ta bëjë leadershipi kosovar është që të mbledhë sa më shumë ekspertë, sa më shumë resurse edhe për brenda institucioneve që janë edhe jashtë, edhe nga jashtë Kosovës, pra të huaja, në mënyrë që të përgatitet maksimalisht për sfidat që e presin e muajt në vijim. Presioni për një marrëveshje finale me Serbinë është theksuar ndaj të dyja palëve edhe me emrimin e emisarëve të shumtë e vizitave të tyre në Kosovë-Serbi. Kryeministri Albin Kurti ditë më parë në intervistën dhënë RTK-s ka thënë se Kosova është e gatshme për dialog konstruktiv. Ky është viti në të cilën do të mund të intensifikohen bisedimet. Me çrast duket që edhe në Serbi e kanë kuptuar që nuk ka më kthim në të kaluarën. Andaj do të duhet që ta pranojnë pavarësinë e Kosovës në mënyrë që të avancojnë në integrimet evropiane. Dialogu teknik me Serbinë ka filluar në vitin 2011 e më vonë është intensifikuar edhe në atë politik. Pala kosovare, por edhe ajo ndërkombëtare, kanë kërkuar që epilogu i këtyre bisedimeve të përfundojë me njohje reciproke. Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku po qëndron për vizitë zyrtare në Luginë të Preshevës. Ai është pritur nga kryetarja e Preshevës Ardita Sinani. Pas të takimit, ministri thanë se do të ketë angazhime konkrete për të rritur mobilitetin kulturor mes institucioneve të dyja vendeve. E kryetarja Sinani thanë se vizitat e ministrave të qeverisë së Kosovës në Luginë po i shesi frymëzuese e inkurajuese.
Bashkëpunimin që e kemi nisë para ca kohësh me takime edhe në Prishtinë, po vazhdojmë për rikonfirmim edhe njëherë këtu bashkërisht. Unë jam shumë i lumtur që si vazhdimësi e përpjekjeve të qeverisë Kurti për ta shtypur para bashkëpunimin me Luginën, të kontribuojmë edhe me dimensionin e bashkëpunimit kulturor dhe në trashëgimi kulturore. Ne i diskutuam çështjet e përbashkëta tona me kryetaren dhe me ekipin e saj dhe jam shumë i lumtur që do të kemi angazhime konkrete për të rritur mobilitetin kulturor, bashkëpunimin kulturor mes institucioneve shoqatave në përgjithësi. Kultura dhe trashëgimia kulturore janë burim i rezistencës dhe ne me këtë rezistencën tonë dhe diskriminimit vazhdueshëm që po bëhet nga Beogradi zyrtar, përmes këtyre mekanizmave, duke ruajtur trashëgiminë, kulturën, janë këto shtytje për të çuar gjitha këto përpara. Ne me ministrin biseduam për pos mjeteve të ndara nga Qeveria e Republikës Kosovës që janë në linjën buxhetore, se si duhet ti menaxhojmë dhe ti shpërndajmë ato mjete, është shumë rëndësishme për pos simbolikës, për njëve shumë rëndësishme jetike është institucionalizimi këture mjeteve. Emru Shtaqi dhe Nejib Shatri janë shpalur të pafajshëm lidhur me akuzën për arretisjen nga qendra klinike universitare Kosovës e tretë para burgosurve, Samil Ushtakun, Sahit Jashari dhe Ismet Haxha, që si pacient ishin duke u drejtuar aty. Akt gjykimi ndaj tyre u shpall sot në gjykatën themelore në Prishtinë. Sipas akt gjykimit, Thaçi dhe Shatri lirohen nga akuza në mungesë të provave. Seanca e fundit në këtë rast është mbajtur me datën 16 shkurt, ku u dha fjala përfundimtare nga palët ndërgjyqësore. Në Kosovë janë 4.521 raste aktive me COVID-19. Prishtina prin me numrin më të madh të rasteve aktive me 1.024. Ndërkohë nga shërbimi spitalor klinik dhe universitar i Kosovës, bëhet e ditur se 126 pacient po trajtohen në kuadrë të klinikave COVID-19 në ÇKUK dhe spitalet e përgjithshme. 91 pacient janë me oksigenoterapi, kurse 9 pacient në mjekim intensiv. Infermierët mamit dhe punonjës të tjerë shëndetësor me datën 1 mars do të marshojnë me motën Marshojmë për pag dinjitoze. Kështu ka për të ditur Elirat Duraku, nën kryetari sindikatës infermierëve në rrjetet sociale. Sipas njoftimit, aktiviteti do të organizohet nga UDA Infermierëve të Kosovës, Shoqata e Infermierëve të Urologjisë së Kosovës, Shoqata e Instrumentarëve të Kosovës dhe Shoqata e Infermierëve të Psikiatrisë së Kosovës. Nisja e marshit do të bëhet nga qendra klinike universitare deri te objekti i qeverisë në sheshin Skënderbeu. Faturat e reja të energjisë elektrike vazhdojnë të nxisin reagime. Ekspertët akuzojnë KECin që faturat nuk i ka llogaritur nga fillimi i muajit, por nga data 9 shkurt. Kriza energjetike dhe shtrëngtimi i saj janë dy tema të cilat krijuan shqetësim e panik tek qytetarët kohë fundit, sidomos me vendimin e zyrës së rregullatorit për faturim më të shtrenjt me tarifat e reja. Ish kryeministri Abdulla Hoti thotë se këtë krizë e ka sjell mosveprimi i qeverisë. Çështja e rritjes së çmimit të energjisë elektrike është vërtet shqetësuese. Krizën energjetike nuk është e ka sjell kjo qeveri. Po mos veprimet e kësaj qeverie e kanë përkesu jashtëzakonisht shumë qendje. Pak e kuptueshme do të jetë leximi i faturës nga qytetarët, sepse faturimi do duhet të bëjë në fund të muajit, thot ekspertja e energjisë. Është një mënyrë jo e zakonte e leximit të njësorëve, sepse njësorët duhen me u lexuar në fund të muajit. Për atë arsye dhe faktura kur ju shkon qytetarëve ka më qenë më pak e pranueshme se është më pak e kuptueshme. Qytetarëve do të duhet ku edhe 3 muaj të kuptojnë se si duhet të kursejnë me tarifat e reja. Qytetarët duhet me nisë si me kursy. Do me llogarit kur arrihet ai 800 kWh për muaj për me kursy. Kështu duke lexuar në mes të muajit dhe kjo besoj që ka me vazhdu edhe një 3 muaj, qytetarët nuk kanë me mund me ditë kur me kursy, kur i plotësohet kjo 800 kWh për muaj. RTK ka provuar të marë përgjigjen nga Zëre dhe Kesko, por nuk janë përgjigjur.
Kec ka filluar shpërndarjen e faturave me tarifat e reja që nga e premtja, edhe pse ditë më parë Kesko kishte bërë kërkesë që faturimi me tarifat e reja të bëjë nga muaji i mars e jo nga 9 shkurti. Kryeministri Albin Kurti ditë më parë ka thënë se më shumë se 70% e qytetarëve nuk prekën nga ndryshimet e çmimit të rrymës. Dikur pushimorja e Deçanit njihej në tër Kosovën për bukurinë dhe akomodimin e mirë nxënësve gjithandej Kosovës. E tani gjithçka ka mbetur peng për shkak të çështjeve pronësore, pasi ky aset turistik është përfshirë në kuadër të zonës së veçantë të Manastirit të Deçanit. Kryetari i komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, shprehet optimist se ky problem pronësor po shkon drejt të zgjidhjes. Miftar Januzaj është njëri ndër 50 ish punëtorë të pushimorës e fëmijëve Pishat e Deçanit, i cili tash e 23 vjet nuk ka pasur mundësi të kthehet në vendin e punës, me që aty që shpreqëshori të vitit 1999 që ndrojnë forcat paqëruesit të këforit. Kanë ardhur domethënë gjatë sezonit kanë ardhur deri në 6000 vizitorë, do të thotë 6000 fëmijë. Fëmijë janë ndrruar për çdo 3 javë, do të thotë. Këtu, kujton Januzaj, gjatë verës e vitit 1982, kishin ardhur nxënës nga 22 shtetet e botës. Kanë ardhur, domethënë ka qenë një vizitë dhe një pushim dy javor që ata e manit ma të bukurin që ka pasë e pushimore dhe sot e ka po, thashe dhe pare, është ndalume, disi pse. Derivon nuk është ditur që ky aset zhvillimor i komunës e Deçanit është përfshirë në kuadër të zonës e veçantë. Tashtë e detë që dhe pushimore a fëmijë e Pishat e Deçanit është mbrenda territorit që përfshin zona e veçantë që është shëndruar në penges të zhvillimit në vend se të jetë një generator i zhvillimit, sepse edhe Manastirin e Deçanit ne konsiderojmë resurs ton turistik. Kreu i Deçanit, Bashkim Ramosaj, shprehet optimist se ky problem po shkon drejt zgjidhjes. Ky aset më u kthy komunës sepse i hyn funksion spaku për fëmijët, e kish mujt me shërbye edhe për aktivitete të tjera, qoftë rekreative, qoftë kulturore, besa qoftë edhe të përgatitjes ose për ide inovative që nxënësit ose fëmijët e këtij shteti kësaj komune kanë. Ndërkaq, modhe ndaluar për qytetarët e Deçanit, krahas pushimorës së fëmijëve, vazhdojnë të mbesin edhe pushimorët e ndërmarrjes e Mindoraku dhe kompleksi hotelier Iliria. Në anën e Drinit, fermerët po përgatiten për mbjelljet e pranverës. Kompanitë që merren me grumbullimin e perimeve i sigurojnë ata se tregun e kanë të garantuar, madje një pjesë e madhe e produkteve do të eksportohen në vendet e BE-s. Niazef Izullahu, fermer nga Krusha e Madhe, po përgatitet për të hedhur farën e bimëve të reja në serat e tij prej 5 dhjetari, duke filluar nga kultura e trangujve, lakrave dhe llojeve të ndryshme të specit. Eksporti i këtyre perimeve, siç thotë ky fermer, nëpërmjet kompanisë Agrocedina do të eksportohet në tregjet e Bashkimit Evropian. Kemi bën unë kot edhe suni kemi shit ose i kemi hudh, ka shumë vite që i kemi hudh, kështu se tash e kemi sigurt, shumë sigurt. Se jonë serë dhe jonë me marveshje me kontratë, vetë fakti që kemë vazhdu që 4-5 vite me ta, dhe më thënë është normale që jemi të knaqën. Se fermeret e kanë të garantuar tregun me një smim shumë të favorshëm edhe gjatë këti viti, e vërtëton edhe Fejmë Regjepi, udhëheqësi i qendrës grumbulluese Agrocedina në Xerxh. Ne kemi bashkëpunu me organizatat tona, me kompanitë të cilat kemi marveshje, dhe në kuadrë kësaj kemi nxerrë dhe çmimet për fermerët. Çmimet garantuara dhe kontratat garantuara ofrojnë fermerëve për këtë vit. Duke filluar nga kultura e trangullit, speci disa varieteteve siç është spirali, feferoni spiral, feferoni chili, speci besione, i cili shkon për industrinë përpunuese dhe speci somborka, i cili kemi marrëveshje me kompaninë Kelmende GmbH. Mirë po me këto çmime, me kalkulimet që kemi bërë me stafin ton, me financiarët ton, kemi pa që edhe kjo rritja që ka ndodhur për plera, për input e bujqësore në përgjithsi, do të amortizohet me çmimet që do t'i japim ne për sezonën 2022. Ermeni thot se synimi përheshëm i qendrës grumbulluese në Xerxh është përkrahja dhe nxitja e fermerëve në prodhimtarinë e tyre në mënyrë që Kosova të ketë sa më shumë prodhim vendor me cilësi të lartë. Të nderuar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këtë dhe informacione më të reja, do takohemi në edicionin e zgjeruar të orës 13:00. Mirupafshim.